Në fushat e Trepeticës. Mirditës të vogël. Disa të që sot, mirë po. Jam këtu me Marion, Mario Palucën, të vllaun e dëshmorit Pal Paluca, cilin e keni pa edhe bashkë me Bekim Berishën, është një video Abedin Sogojevën. Mirë po, Palit, i ka ardhë puna me ardhë me ra dëshmor pikërisht në të troje, këty afër fshatit Tiranë, në majë të 99-ës. Here and will die here, and not to go asyl in West and to be social problem and money problem. E Mario e ka do misër me shit, i ka pas delet, edhe kanë emigru shumica, ka mbet vetë. Është detyru mi largu, tash diku tha i kom 5 hektar misër, dhe ja postojmë në internet, edhe numrin e telefonit, edhe kush dëshiron me ardhë me ble për silash, e kontaktoni, dhe vini. Ecin këtë cërnisht, më kujtohet fëminia, ku shkonim si çoban, kjo s'ka gjë, s'ka s'është asgjë, o dasë kemi hecë. Të i shtyp shumë me kom. Shkom aty ecë, u bo ke guri. E tallës, dhe më thënë, misën kanë qenë ma të forta, ato të preshin. Këto. S'ka qenë ka gjonë kjo me vrapu. Dasën. Mi autostradë vërimi gjallë, vazhdimisht Po, edhe këtu, këtu, në këto kanë bë mërize, për para, po, edhe këtu, No. po, po si i ri, po paluca, në këto fusha kanë ecë, dhe Para luftës me çka jeni marrë? ma të me blegtorie, Me ble, edhe pali i ka ra me shku me dele me... me lopë, ka shku dele, Me lopë, po. moshën gjatë, Dhe sa ka emigrua. po. Po. Këtë vendin e kena pas basë të rështana, ka e herë me shok, ishin shok të polit nga Evropa, i shok të luftës, pjekshmi qingjat që t'je bashmi zjarrin, atje hajshmi, i nëshmi sofrat, ashia pse? Se këtu ma flat, edhe Edhe me kujtu, nostalgjinë edhe ku ka nostalgji, shkelë, ka qartë. hec heroi po thotë, si të poli kanë ardhur vazhdimisht edhe vinë, i përshëndes, si të jenë në gjonin e Avdylin, Ja, Avdylin. Ullurin, Djem të Abedin Sogojevës. Po, Adnanin e Shkodranit. Adnanin e Shkodranin, po. Këtu, Shkodrani ma i miro. këtu kena pas, në këto vende, mas lufte pozicioneshim me armët, atë zollat, antitenkat, i mshefsha une, kohën kur kon ta e sinoni gjallë, Shqet Musliu, nga këtu u bajshin armët e u qishin nëpër në Zhavare, shkëshin për Bursel, Dilan, Preshevë, po mos harroni se këto vend ka ecë edhe ta e sinoni. Livadhi ka met pa kollot, që mi pas delet, ala. E ne ka bërë duhet se e bë shumë. Jo ne unë e vetëm. Ja e përshëndes në Otin, që ka ardhur ekstra në vendlinjen e heroit Pol Paluca, këtu në Trepetic. Po kjo anë, kjo rrugë, si territor quhet Milita Vogël. Pandje se ka me në vizitu. Respekt për Neotin, i cili është i panashëm në gjithë aspektet kulturore, kombëtare, humane, e i mirë se ki ardhë. Po, mirë se gjitha vendlindjen e Pal Palucës. Kjo knaqën, tash e do vizitojmë edhe misën. Tregova ky delet i ka hek, ka met vetë. Na ka marrë mërgimi shumicën, e tash misën që ka ka do me dhonë për sila. Mos ka për autostradë, se më e bëjë, që autostradë e bëjë. Po, diku 600 metra nga rruga kryesore, për bashkë është shumë e përshtatshme. Ka rritë barit, më e Për para, Po ishin knaq. Ishin knaq, Mario. Po, këshyre. Tak. Po më të një në shtatë, po shtatë. Dhe ku e kam ditë, më po të gjithë traktorin gjithë shtatë. E kjo atë këti si, si këti si. Sa e bjerë një Lamborghini, sa këta tjetër. Me atë, Pa u i thi që është që kjo? O, mashallah. me atë, gjini këtu. Po, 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 po. Ta, fal, fal teknikë. Qele bërim? Fal teknikë, U. sa e punë, Që për ojit, që Që, për shtolë. sa dush, po. Me- Para mos kri Se s'ka ditë, se me pas ditë ja kisha qitë ma herët në internet edhe për shtalë, ta kishin ble krejt. Që në, Ha. që në, që, që, që. Pijen e borit marakis, për kota? Po s'gëzë më i kam bërtit. Ah. A di se mos e pas rast që shivi se Me, pa ujit, me ujit që është tolë, për Që shtolë. kena në zeqiri, që? Që, pa ujit që, Që fëjmë dasi, që? Sa jonë krejt? 5 hektar. 5 hektare ki në çdo dy parcela, do të thonë gjithsej janë 6 hektar misër. Numrin e telefonit? Numri i telefonit 0 44 734 065. 734 Gjini në 065. mirë ditë të rruga Mita Vogël, Po. çfarë Trepeticë. Po, po. 2 metra larg autostradës, dale deri te ora, është rruga nivelet shumë të lartë, mundë me përbatje kush është interesuar. Do të thonë, ministri shitet për silazh. Numrin e tregoj Mario, kontaktone kush ka interes fermat lodhve. Nisi qenka i mirë. Është ekstra i mirë për silazh, po gjithse faleminderit Zotit edhe teknikës se Si vjet ka pas edhe shi ma Ka shumë. pasë shina edhe unë jam i për kushtum, i ka të gjitha kushtet i ka kushtu. Edhe edhe ajo pjesa lartë, a? Atje natë i ki një kere gjysë. Hajde tash do me shku me po. Edhe, edhe një kere gjysë, do më thonë, gjithse janë, që ki parceli ka dikun 3 hektara. 3 hektara. Të gjini shta për momentin. Mm. E si ma thu që na. Hecim për para, qysh më thot thuri, në për loqe, në për ora. Edhe ka, nëse ka dikush interese për me bo nisën me me ru për kokën me bo, din? Mund të të me blerë, se kjo është në shitje. Ka, Vitin tjetër mi, do m'ja fut grun me bjall. Jo, tash në vjetë, këto toka do të jenë me grun, sepse e ban mbështetin shumë fort, ato ka fort, Po kokën toka edhe pjellore kështu. do t'i bajnë dikun 40 hektar grun e kam në O, projekt, edhe 10 hektar misra, po misra do ta ndrojnë vendin. 40 hektar grun mi kontribu Kosovës, mos me ble pi Serbie se pi vendeve tjera, që kontributi bujkit. Po, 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 për sila. Po. Ka puni mojtë ose në qëllën gushtit. Si shtatori. Sa më të po pjek, ha? Jem sot 13 gusht. Ja. Ha. Qyre, na, pasi këtu kanë pasur edhe delet, kanë, apo në toka e me dele, këtu kanë të delet shumë, këtu 400 frymë dele. Po, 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 delet i Edhe ke tash këtu. nuk i kam delet, i kam prodhu me drithna, me grënoje, shka kuse unë... Po, dhe delet e kanë plerua dhe po shihet edhe prodhimi. Një kushëri jam e mjall Made in Kosova farën. Prodhohet në Vushtrri. Disa s'po besojnë, po, eh, Po, qa, qa, çfarë fare është kjo? kjo fara është hibrid, amerikan, 774 që quhet, kjo rritet po rritet ka shumë nalt, mund ka thonë ai fermeri se ajo ferma e bujqësisë është për farna, ma rodi lloji më i mirë i më për sillazha, se pagun shumë, edhe unë u detyrova me ngu ata dhe mora, po jem shumë i lumtur, shumë i gëzuar, që kjo se është, kush është interesu, mund më interesu me thirë, që kjo mistri. Lugin, pjellore, që autostrada atje, po kalojnë makinat. U thotë me mjall grun. Ajri pastër, po frin ere letë. Vana për trojet mira, i kulluar. Lugina me Kodrin dallon. Ky do. Pasi në, në atë, Hajde. faleminderit se kjo në gjithu të respekt. Luginës, që është Lugina Po. sa të një. Po, është, kjo, kjo është në farë, e cila është e mirë për vendet e thata, ku s'ka ujë, që quhet kudrinore. E Kjo farë kroate, pasi ma ka propozu ky firma të Sara, Që shi tha na, tha Mario, merre, tha këta, tha kudenua, tha s'ki nevojë me ujtë. Edhe mu me Dallon edhe në tramot po dallon na tjetër. Po, po, kjo ka buk, kush është interesu mund me ble, në përndej për natën ka me vizitu, edhe besoj se do të gjën klienta. Nisi është nivel shumë të mirë, po pak ma ju. Prodhim mirë në buk ka tamam. Jo, ti për si lash bon. Pse jo? O, ju më thoni kjere gjysë. Mirë ti gjysë. Që të ktheni kamerën? Deri te autostrada. Po. Deri në autostradë. Super. Ari sot këto e pjekim të Fejmdocin krushit e djele hoxhës. Po, po, po morëm hala se... O, se- kënone edhe i, te, i testojmë burim, merë shoku burim. O, si shishëm, Po neve O, ç'është se o, po. shqip- Rate Hrvatski. Kia vetë aty në hotele. Për ndryshe kom pas me shku në Gospiq edhe si vjet të shok të Gjelol Hajdës tonit me nipe të Ravecit, po shkaku i angazhnive si vjet s'kam mujt me shku. Po në vitin tjetër po. Kanë plerue. Delet çdo ditë kanë qenë tu. Delet. Po. po, të mi bo gumë për vjetë, do thotë që si për të nga vish. Veç gruar. Qa, aty. Lumt. Një dhejt du mi po, Ah, e nisë. No, shkolla punon shëndeti. Sa ma shumë mbillën gruar. Ata atje larg. Aha. Atje, që e pa qeva, kallamash moraç, kallamash i bardhë. Po, edhe këtu e kam në ikije poshtë, gjithsej, jam këtu gjashtë ikije, po, kjo po drejnu është, gjashtë po të ramon kjo po e. Se ka, se ka njoni, se ka, që i tha kjo për një dhe në kohë, Ja. Si vjet ka qenë, ka pas shima shumë, se vjet ka pas zjarë shumë, ka qenë ma thatë. Se vlavit veteranit të QK-s, i cili ka shërbyer 125, zonë Pashtrikot i plagosër. Po shtalla, delet që i inqizojsh. 48 metra të gjatë. 48 metra. Çka kin plan me bo tash pasi ke viqa? Dele, kjo në dy kat, e kam me ushqim dikun 3300 balla sanës. Ushqim, Edhe këta i ki për mishit. po dele nuk i kam për momentin, kam shit. Edhe kam projektin për me me bo me lopë ose me viqa. Po për me në pranverë do ta kam do ta lëshoj në përdorim. Se kjo është një investim i madh. Shtallët. Si në bërtemin të nërë. Këtu i kam qitë ka këtu e tash kam shtallë, kam dele, dhe këtu kam ushqim, se sa pas ku me qitë, Apo qona për treg në Rgova me shita, qysh pja bona? ja, i shef në vend. Në vend i shit, a? Këtu këtu i kam trak... I kam traktorët, Këta në funksion për vjesht me livru veç. po po, i kam, e, të më thonë, katër traktora, tre i kam të mëdhej, ajo Dodge kjo është Lamborghini, ata kam një Belarus 4, ajo në katër rrotat, dhe të qisë përdorim. A, 40 hektar Pasi i kam qitë det, kam ndërtu teknik, dhe dhe presim me prodhu sa ma shumë dikun katër A. hektar grunë që thash. Sa kishit një delin me një manë shumicë? Delet e dhe shit dhe 230 euro kokë. So, 230 euro koka. po qështu kena shit 200 copa kam shit njonit, 70 tjetrit, diku një 60 e kusur. Rrënët e kam shit një të Prishtinës, do thotë se delet nuk i kam Këto pa ka shok. Ky, po, A ka meti vetëm si shumë fëmijë tjerë? Dionisi janë zonti më mirë. A, kanë met vetëm ja. Ashtuja A ka fëmijë në fshat? o talent, shkaku se e lun po, futbollin e tërë shumë edhe edhe unë adrusi për Fëmija ka në fshat. Kanë shumë pak ka fëmijë. Ka pak që ashtu, se a djali jam e kom pas si vjet në krushe, nuk kish, kishte shok me lut. Jo, jo, No. Që kjo Dionisi ka vetëm vëllën e vet. Eduardi. Qa më bon bërim ti? Maj ta përshëndes. Kjo nipi, A ku ki shok me lujt? Ka një valli mirë me pas shok ma shumë, si për para ka 7-8 fëmijë. ka 20 bashëm. Ka 20, ka pas kënaqësi, s'kem pas shumë dothën e po edhe top s'kem pas. Me najlone e mshtilshëm. Këtu, këtu në atë që shpijen, qëtu të po? Ka që këtë drejtoja ku shipet, ka shtiqi, këto ka dhoma, ka rrit pal paluca, Pale, ja. po që ku duket dritarja, Ja, po nuk e, gjonat e tina i kia. i kena, po nuk e kena ba si muze, shko se është shtëpia hala në në përdorim, do me ba muze, ko- muze fa, fam, familjar, Me gjonat tina muze. pasi këtu edhe në këtë dhomë edhe ka ushtu pali, Ja, muze. ka ba ushtrimet e veta, Po, po, po. nga këtu. Do thonë deri në moshën 18 vjeçare këtu ka flet. Që të dhëmë. Tash është deputat Gjermani tonë. Pjeshka që rritën në vnesht. Shumë. Këto pjeshkë. Këto, u, këto janë ilaç. Këto janë ilaç për Këtu janë vendore, vendore. Këto herë në përvnesha më shumë Në shumë. përveshtë, shumë. Nëse ti ja ki ma zanatik bëj, në ta qëtë një... Pasi, pasi, une kam si amanet viladin, pasi në Gjermani lush me, me palin shumë, me Përkista Makovën, Bekim Mazrekun, e u bësh me... Shtijet, shtijet 800. Jo, unë tash po du të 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 mos me rrok direkt, po me rrok me spot. Hajde. Po mendoj me rrok me spot atje, këtu, e me rrok Ca kam sukses nuk e di s'kam lujt moti, për herë të parë lujt këtë bilard, si ka ardhë dje. Pa, lumt. Ardhëm, ardhëm, bërim, ardhëm, ardhëm. Forca! Kanuni Lek Dukagjinit, Po, a? po, kënena kanuni Lek Dukagjinit. Është e ka një kuptim, një arsye pse kemi pazu me emrin kanuni i Lekës. Në atë, aty për çka kanë pazu? Dy manate ka familja. Dy manate. E kena pazu kanuni i Lekës pasi kena dalë nga profesori sa po të dhe gjithë shkrimet. Kanuni është shkruar nga Gjiçovi, i kam lehtë të fjalë. Shefin Gjiçovi është shkruar, është shkruar në kullën e Palucës Kashtjetit. Edhe na si koreshe me marrë traditën e të parë këto, nga Mirëdita, tash edhe Mirëdita dhe Babi Gjuka do të ishin në kanun. Na, ne kam shkruar vetëm me kushën të mujë, se afrohet që të lagja jonë, jo pa, lagja Paluca, pa lagja, ka, kanuni i Lek Dukagjinit. Po, është po kërkesa besoj që do të ishte në sistem. Edhe quhet quhet kanuni i Lek Dukagjinit. Kanuni Lek Dukagjinit, Edhe i bëj apel i përshëndet të gjithë shokët e mi të dëshmi punë se kur të vish këtë rrugë, shosh me i da vogël. Ta shosh ata bërë kanuni, Lek Dukagjinit do të thotë se këtu hala ruhen traditat. E pa sukses se duhet të përdoret kanuni hala, ha, dhe atë. Se kërë krushën e, e, Malësi. e baramcuit e, Malësi, hajde. Rruga Mirdita Vogël. Këtu pe shoh komandant Lleshi. Veç njerëzit duhet me ditë që jo komandant Lleshi i Preshevës, po Haxhi Hoti i Rogovës Shalës. Po. Se Lleshi një ka qenë Haxhia i ranë dëshmor me 8 qershor 98 duke i prënë grupit. Pasi, pasi vëllavi im heroi Pal Paluca me Haxhin, janë konë shok pandashëm edhe unë si për me nderu veprën e tina dhe familjen e Hoti, e kam ba kod sekret, nështë dikur nuk e ka ditë, ande për Nati, se Nati e shpjegoi shumë bukur, për me nderu, me tregu se shqiptarët e besimit musliman e katolik në kohë të luftës edhe pas luftës janë konë një gjakit, një Një ide, një gjakit. gjak. Edhe jemi Për ende. këtë arsye na e kemi pagëzuar. Jemi ende se ky ka që është një pion i Doroglë. E kjo të poshtë quhet rruga Mirita Vogël. Mirdita Vogël. deri në terminal. Ura se shkon në terminal. Ja, që kjo Mirita Vogël. Përshëndesim. Shtëpi ka Trepetica. Po, 34. Kalon servis tonë. Edhe në Gërbet shumica, Po, krejt jashtë. Kjo rruga ku gjetë. që kjo rruga që të ka dush. Që të edhe Mamushë, që të edhe në Albanë, në Prizren, në servis Turte, në servis Tepën, në Zëjt. Ka dush, asfaltet janë në nivelit shumë të lartë. E To kisha krejt ka ka qenë pashtru para luftës. Përshëndesim edhe ish kryetarin e PDK-s Ramadan Mujën edhe stafin e tij, na e përshëndesim të gjithë ata E, se që këtu, po mos ishin ata, na ishim hala në gropa. A shkojmë zaj zili? Po repet, po ujtë ma. Po, po, Po ujtë ma. A një fshat që ka lumë edhe qytet jo, ne, po, është shumë na shpitën e ke lumë. shumë më i mirë është. Na shpitën e ke lumin. e. Ja e pjeshinë e vetë. Që edhe këtu ka misa, kjo nuk vadit, s'ka pas nevojë me ujë, kish. Kjo e zi, po. Po s'ke nuk vëtë të po. Po, orën tem, unë ku kudrenor, kudrenor. Ashtë po. Që rruga e re këtu që u hap Po. dhe tranzitit kjo shpije në Serbicë. Service poshtë. A, Serbicë e poshtë. Kastriotët, Rruga ka martirët e Tivarit, Martirët e Tivarit, po. I marrë për shep i marrë. E ka një punëtor, dysh ka një folë në hamakit, i harun. E marrë Sa në vazhdojmë për Serbicë. po, vetëm, futori dhe tutorja rruga. e re. Torja dhe u kry. I ka pështu njerëzit kjo rrugë, u u pështim. Kush e din nuk hin Po, kohën e verës ku vinë turistët aty. O, si vjet çdo herë se e kom pas punë prezident, më ja kom majtë. Jo, këtu ku jam. Petorina shqiptarët, o mos gjurin rrugë mërë, zoti ju vraft, mushi men, ej, Ne atë mushi men, ha. Mu ka thonë një kojë zvicra, asi austriak. A ketë në rregull ju, tha dhe pa oborre. Po, oborret e mira, po. Apo edhe sa oborre nuk është ju, ju është edhe rruga. Po këtu ka met ala sistemi Jugosllave Dërzhavës me prish, e sonë Dërzhavës, që që është e këto? Që që betojnë atë. O, zoti ju rroft. E tash arritëm Sërbic, këtu e kini të kumblët shenjën, që ju tregon sinalizuese, po, dalim të të Tu më pune Ismojli. Tash jemi në Sërbic. Por që, Ismojli. Arritëm në Piran, Hasi Petrol. E, Milajm Hasi, këtë pasoninë e ka shkri për UÇK. Milajmi ka dhonë kontribut, çka ka pas. O, hajde lul, bre! O, pritë, E krushe që në diaspora shën të bu bashkë kafe të bi.